Vetëm një orë përpara se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të vendoste për fatin e mandatit të tij, deputeti Lezhës Armando Prenga kishte dorëzuar në kuvent kërkesën për dorëheqje. Në letrën drejtuar kryetarit të kuvendit Ilir Meta, firmosur në datën 25 shkurt, Prenga kërkonte të njoftoi Komisionin Qendror i Zgjedhjeve për krijimin e vakancës, ndërsa vendimin për të hequr dorë nga mandati shkruante se e ka marrë për të siguruar qetësinë personale dhe të familjes së tij, edhe pse sipas tij ligji dekriminalizimit në mënyrën se si ai e lexon atë, nuk parashikon ndërprerjen e mandatit të zgjedhurit për një dënim me gjob, siç rezulton me vendim të formës së prerë të gjykatës së Kurbinit. Në këto kushte, dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, i njohur me dorëheqjen e Prengës nga kuvendi, ka vendosur të mos ketë vendimarrje për këtë çështje. Praktikisht ne nuk mund të heqim apo të vazhdojmë të lejojmë diçka që tashmë është nuk ekziston, më është bërë fakt i kryer. Kështu që në këtë pikë nuk ka zvendimarrje. Çështja pushohet. Vendimarrja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve lidhur me kërkesën e prokurorisë për të ndërprerë mandatin Armando Prengës, pasi ky fundit nuk kishte deklaruar në formularin e vetë deklarimit për vendimin e gjykatës së Kurbinit, u shty në mbledhjen e ditës së premte, pasi u kërkua organit të prokurorisë dokumenta shtesë lidhur me precedentet penal të këtij deputeti në Itali. Por në përgjigjen e saj prokuroria i kërkoi KQZ-s ndërprerjen e menjëhershme të mandatit për deputetin Prenga, pasi ai preket nga ligji dekriminalizimit. Sipas organit akuzës, fakti se Prenga nuk ka deklaruar dënimin e formës së prerë nga gjykata e Kurbinit me 450.000 lekë për falsifikim të dokumentave ishte më se i mjaftueshëm për të ndërprerë mandatin. Mandati i Prengës në qarkun e Lezhës mund t'i kalojë Lëvizje Socialiste për Integrim, pasi dhe emri i fundit në listën për deputet të Partisë Socialiste në këtë qark, Kastriot Piroli, rezulton me probleme me ligjin.